Me gjithë sfidat e përmbytjeve që është përballur ndër vite, fshati Obot ka potencial të madh për zhvillim në fushat e turizmit dhe bujqësisë. Pozita e tij pranë lumit dhe liqenit ofron mundësi për aktivitete turistike dhe zhvillim të qëndrueshëm bujqësor. Sipas banorëve, fshati ka një rëndësi të veçantë historike dhe gjeografike, pasi ndodhet shumë pranë kufirit me Malin e Zi dhe ka qenë ndër shekuj një nyje lidhëse mes Shkodrës dhe qyteteve fqinje jashtë kufijve. Oboti i takon me kenë si fshat i shmangun, pak i panjoftun me të thënë drejtën. Ka tana mundësitë alternativat me kenë në në një në fshatat turistike, bo me investu dikush në gjona. Edhe nëpër vendet huja tana gjanat e bukura afër ujnave, ma na kena lumin apastafat përshtatshëm tamam, që mund me ba dikush diçka të bukur. Pse mos të jenë edhe fshati Obot pikë turistike sikur është Derdhja Bunës atje të Malit Zi, s'ka asnjë fshat si është Oboti i rrethu me ujë. E kur të shohin të investu në fshatin Obot, rinia mundet me i sjell sot ka Oboti. Këtu ka kenë gjymryku, këtu ka kenë gjendje civile, ka kenë porti, port mallnash, Obot bari. E kanë kenë edhe njerëzit ma të civilizum. Në të kaluarën, Oboti shërbente si një pikë e rëndësishme tregtare dhe transporti përmes rrugëve ujore të Bunës, që përdoreshin për lëvizjen e mallrave dhe njerëzve. Në tërësi, Oboti përfaqëson një pasuri të vërtetë natyrore, historike dhe kulturore, që nëse shfrytëzohet si duhet, mund të shndërrohet në një nga qendrat më tërheqëse turistike të rajonit të Shkodrës.